Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me kthjellime vranësira kalimtare dhe rreshje të pakta shiu parashikohet të jenë në zonat jugore të vendit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 13 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekundë, ndërsa temperatura minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë: Mitrovicë 15-24 gradë Celsius, Podujevë 14-22 gradë Celsius, Skënderaj 14-24 gradë Celsius, Pej 15-24 gradë Celsius, Prishtinë 16-23 gradë Celsius, Gjakov 18-25 gradë Celsius, Malishev 16-25 gradë Celsius, Gjilan 13-23 gradë Celsius, Ferizaj 16-24 gradë Celsius, Kaçanik 15-23 gradë Celsius, Prizren 18-23 gradë Celsius.